Mos e thrisni kot kurse dini për kë është. Gjoke! E qar bombi! Ku je, amigo, ku je? Qa thot mërë? Gore nisje më fortë, gore nisje më i mirë. Shu gjojnës me më i mirë. Më... Nga këto baziket. Qa thot e shkreti? Ata si... Êshtë i rezikë shumë? Se bede gjusore. Qënë këllalit të të. Gjoni që ka bërë, një zemë të vjesë, për ndërë. Gjoni e përmesti. Do prisi dhe gjusosh? Pa, ka me bërë qata. Sa së fryga e që ka shumë. Shumë kjo këte ka djejë. Dhe shkërën dhe dhe, kërën bop. Bop gjoka. Bop gjoka, e në tjetër bop gjoka. Qa ka shkryt? Por qa e njësi jemi i mirin. A si gjo ka gjatë shruën. Ti për në shkollet. Gjithmoni bëjnë të me ditat matë në zeta. Tullon. Asë dhe shumë. Paja të shumë. Gjoka. Ajë të rena. Qa kiri e shkële shumë. Pashkala. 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 Fix, fara, do ke poftret aty e këngëtarëve kërë. O ku e gjetër e fix? Opa, opa, shive, shive, shive. Kjo që e spirale. Ta në rju zemrë. Orena foto më duke se ka në kamë së pasaportës. Që thot të vjen këshu? Ose e kartës identitetit. Êshtë foto deputetit, a më dhe. Foto deputetit, e bre, e duke shusni. E fix për deputetit aty plak. Arashtë. E asa dalë do vi përpozimi e dy. E ndjen, a? Shumë e mirë. Ti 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 ti. Votoni numrin 31. Faleminderit, faleminderit. O sa e mirë. Alketi është dini mirë. Gjoni, gjoni. Gjoni. Pashëm. Alketi nuk e fikson ajë. Ja, edhe pak e kemi. Gjoni është çuni Alketit. Po. Je number one! O Gjoni, o ti jema! Je më i mirë! Po një nga si jesë të Gjoni. Ligën, hajë, ligën droni. Po e qa Gjoni, o të doni. E ma që tjetë nëjë tjetë, qa Gjoni, thot kjo? Po më bravo. A zë po sikën në. Po zë jelë venusa. Mega bomb. Let's do it. E me, ai pozë po tulet është sa në në komë, bëse? Po, i madhe është. Se i vogë që krasi me parashuta.
Paçin, paçin, faleminderit. Faleminderit. Abları. Çağ.